Atëherë vazhdojmë tani me krahasimin e shpërndarjeve. Shohim ushtrimin 5 që thotë: një nxënës regjistroi numrin e fjalëve në fjali në faqen e parë të dy librave. Kemi librin e parë dhe librin e dytë. Përdorim mesatarin aritmetike dhe amplitudën për të krahasuar të dyja faqet. Amplitudën e kemi më të thjeshtë. Gjithsesi gjë e parë që do bëjmë, do rendisim nga më i vogël tek më i madh. Atë libri 1. Shohim vlerat, mundiqni me kujdes mos gabon diku, vlera me vogël 5, pastaj 6 që është një herë, pastaj 7, 8, 9, 10, nuk kemi 11, jo, 12, jo, 13, po, e kemi një herë 14, kemi një herë 15, kemi një herë 16, kemi një herë 17, kemi një herë 19, 18 nuk ka, 19, 20 nuk ka, 21-shi, 22, 23, jo, 24 dhe më pas 32 që është 2 herë. I numërojmë dhe njerë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Shumë mësë kemë bërë nga bimë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kemi gabuar. Në më zemë do të thotë që një vlerë numerike nuk e kemi vendosur. I shikojmë edhe njerë. Kemi 5, 6, 13, po, kemi vendosur, po, kemi arruar vlerën numerike 30, keni të drejt, atëherë, pas 24-ës, shënojmë 30, 32, 32, tani jemi në rrëtë. Amplitudën e gjemë shumë kolaj, sepse tam që është shtrirja, vlera me madhe është 32, minus vlera me vogël është 5, mbaras 27, 27 fjallë është shtrirja. Vazhdojmë tani mesatarja e 13 vlerave, sepse 13 kemi, baras të 13 mbi 13. Baras. Do bëjmë bledhjen, atëherë fillon me ato që mund të bledhim me mend, bledhim me mend, të tjera ti kalojmë në shtyllë. 11 plus 13, 24, 34, 38, 48 edhe 5, 53, 58 plus 10, 68, më dishi se mos bëjnë një gabim, 68 plus 7, 75, 85, 85 plus 20, 105 minus 1, 104. 104, mi qënë se e kaloj një më të shifro, po imbet të tjera të vete. 25, 75, 77, plus 30, 107, 109, 139. Shpresoj që të mos kem nga buar. 4 plus 9, 13, 300, 1, plus 3, 4, 1 plus 1, 2. 223, pjesë timbër 13. Kërë e nga primi, 13 dhe 24 e një herë, u i treshi, 13 dhe 113, provoj 8 herë, 24, 4, 2, po, dhe së që po, 24, 2, 10, 9, shtoj 0, presje, 13 dhe 19, 7 herë, jo, 7 herë, 6, minus, atër 18, 8, 1, 7, 10, 8, tek 120, 13, tek 120, provojmë me 8 herë, sepse 9 herë, 27, jo, 9 herë në 2, 27, 7 në 2, plus 9, 11, dhe e më rada. Atër, afërsisht, 8 në 10, presi 6, 10, 9. Mundo themi dhe afërsisht, 8 në 10, presi 7, vazhdojmë me librin e 2, libri 2. I rendisim nga me i vogli tek me i madhi. Libri i dytë ka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vetëm 8 vlera numerike. Atër, vlera me vogli është 6, kemi 2 teta, 9 nuk kemi, kemi 1 10, 1 10 kemi 2 në 10, 13, 14, 15 kemi 1 6 në 10, 1 8 në 10 dhe 1 22. Shojmë mos kemi gabuar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vlera, jo, jemi në regu. Amplituda, diferenca, 22 minus 6, po, 6 të mbëdjet, dhe mesatarja e 8 vlerat numerike, së 8 përmi 8, baras, i mbledhim 6 plus 8, 4 mbëdjet, plus 8, 22, 22 plus 10, 32, 34, 24, 50, 60, 60, plus 8 mbëdjet, 78, 80, plus 100. 100 pjesë timbër 8. 100 pjesë timbër 8, nëse kujtohet, kemi thënë që 1000 pjesë timbër 8 është e barabartë me 120.
25, 105 në vërtet duhet të dalë 12 për si 5. Pashojmë, do dalë aq apo jo? Atëherë, 2. Gabuam, 12 për si 5. Pra shon, që libri i parë kam shumë fjalë, kam mesatarisht 18 për si 69 fjalë, nërsa libri i dytë kam më pak fjalë 12 për si 5 fjalë për çdo resht. Ndërsa, amplituda tregon që në rastin e parë kam shumë shtrije, në rastin e dytë kam më pak shtrije të fjalë.